përshëndetje nxënës së dashur. Jemi në orën e gjuhës shqipe. Njësia për sot është tregimi AYMAL, Mithat Frashëri. Fusha e kurrikulës, gjuhët dhe komunikimi. Lënda gjuhë shqipe, klasa 7, shkalla 3, mësimdhënëse Qendresa Ibrahim Berisha. Rezultatet e të nxënit për orë mësimore, kupton qëllimin e tekstit, kupton se për cilin mal bëhet fjalë. Fjalët kyç, Shqipëri, mal, lum, fush. Teksti mësimor, leximi 7, faqe 24 dhe 25, si dhe disa informacione nga interneti. E kemi një fotografi të Mithat Frashërit. Do të flasim pak për jetën dhe veprën e autorit. Mithat Frashëri lindi me 1880 në Janin dhe vdeqi në vitin 1949 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mithat Frashëri është biri i Abdyl Frashërit dhe nipi i Naim dhe Sami Frashërit. Ka shkruar dhe botuar artikuj, komente, revista, libra. Në gazetari ka lënë gjurmë të pashlyeshme, sidomos në botimet e revistës Kalendari Kombëtar, të cilën e drejtoi që nga viti 1897 deri në vitin 1928. Ka njohur shumë gjuhë të huaja dhe disa libra e artikuj që i ka botuar edhe në gjuhën frenge dhe gjuhën angleze. Veprat më të njohura të autorit janë Naim Bey Frashëri, 1901, Stambol, Hi dhe Shpuz, 1915, Sofje, Plagët tona, 1921, Tiranë, Pritmi Shqipëris, Letra mbi një udhtim në Zvicër, 1915, Sofje, Shkurtabiqi i Verdhë, 1914, Sofje, dhe Robinsoni, 1909, Selanik. E kemi fjalorin, të cilat këto fjalë mund t'i përmbaj tekstit që do t'a lexojmë për pak minuta. Fortes apo fortesa, kala apo kështjell, suli, filati, janina, janë vende dikur të banuara me shqiptar, tash janë pjesë e Greqisë, vendi tënd, vendi ton, kaq gjera, kaq gjëra, të vërejshme, apo të vërejtshme, që shihen, që do të thot, fushave pëllore, fushave pjellore, ven, apo dheun. AYMAL, shiko me të gjithanët, këte ishe Shqipërin tanë, na më të mëngjirë këtë detë të kaltërt që na pushton gjithë tokën e përëndimit. E she, është i shtrirë, qetë dhe i butë. Ky është Adriatiku, i kaltër si një robë mëndafshi, i kulluar si një copë qieli. I she ato male atje? Thot njëriu se janë vëllëzrit e këti plaku të bekuar. Ato janë malet shkëmbor të Shkodrës. Janë si një vargë ruajtës besnik, në mes të në të liqenit gjatë. Shkodra e mbuluar me gjethet e drurëve. Eja më këtej, djal, vërë re mirë kësaj maje që ngrihet mi ato male rëmuj, është mali i Kavanjë, afrët të cilit është mali Skënderbeut. Më zërëngoj kurë të emër, të madhë pa një respekt të thellë. I shedha ato brigje, atje si për shkumbinit, ato janë malet e Dibrës dhe matit, ujitur me shumë gjak shqiptari, gjak të ndershëm dhe të bekuar, që rodhi për mbrojtje në Mëmëdheut. Shiko tani fushën e Myzeqes, shi beratin, tanë që duken si nën këmbët e tomorit, nën hijet të ti me ato kishat moqme brenda fortesë. Kthehu nga juga, a i she ato tej malet e sulit, të filatit, të janinës,
E sheh sa e bukur është Janina? Mi ato liçend kaltërt, me atë gjami të bukur mi fortes? I sheh ato, i sheh edhe ca njerëz që më duken të huaj. Pusho, djalë, mos lëndo një plagë. Edhe ato male duhet të jenë ruajtësit e këtij vendi, tantë dhe të armiku të përjetëshëm. Ngjit tani drejt burimit vjosës, të këti uji të kulluar tantë. Vazhdo fushën e gjërë që kemi në këmbë, ecën lartë atyre grykave tegra, po të dashura, dilë në pindë. Tani, kthehu nga linë djeli në mëngjes, dhe shiko mirë djalë, se janë kaq gjera të vërejshme. E sheh edhe gramozin e madh, me balë mbuluar me pyllë. Andej buron devolli i uruar, që na shkon këtu pranë. Sheh pastaj edhe këto dy tepsit të rgjenta. Ato janë liçenet e këndshëm të prespës e të ohrit. Ujë të kulluar si argjend i derdhur. Lere drinin e vjetër, lete oshti me grykën e në male, lere të vej afër shkodrës, shiko atë mal të gjatë, më të gjatë, më të madhë, edhe si ky të morë. O shari, madhështor në mes të atyre fushavet, pjellore, tasoj Kosove që u i djerë sa atyre njerëzve të shëndosh dhe të gjallë. Atë, më duket se edhe këtu ka këmbë të huaja. Pusho, djalë, mos lëndo një plagë, më tej atyre fushavet dhe malet vogël. Ato ndajnë dhenë e bekuar të Shqipërisë, prej trualit të armikut. Analizë tekstit. Tregimi A i mal është një skicë letrare për Tomorin, malin e shenjtë të shqiptarëve, simbolit të qëndresës dhe të besimit në mbijetesën e tyre. Autori këtu nuk i jep në mënyrë retorike, po në sfondin e gjallë të malit të Tomorit dhe të pamjeve piktoreske që hapen nga maja e tij. Është vështet madhështor, imazhi i gjithë Shqipërisë, i dhënë jo vetëm si tokë e shenjtë, gatuar me gjakun dhe djersën e shqiptarve, po edhe si vend me bukuri ma gjepse. Ky tregim është shkruar edhe me ndjenja të fuqishme patriotike. Ju faleminderit për vëmendje. Kjo pra ishte njësia për sot. A i mal, mithat frashëri. Miru pafshim.